Të dashur miq, emisionin Kuadër sot e kemi realizuar në një ambient këtë më ndryshe. Dhe fjallin e kemi për fotografin. Duke bredhur në internet, Hasa në një shprehje interesante që thot, të bësh foto ku i bëjnë të gjithë është turizëm, të bësh ku si bën askush është spektakl. Dhe me njerë më kujtua fotografi joni mirë njohur Arjan Mavriqi, i cili së fundi ka pasur rastin ta vizitoj edhe Afrikën, dhe pra e ndejt nga sjellë palmje spektakulare. Arjani ka pranuar sot të ta intervistojmë dhe ta bëjmë një bashkëbisedim në lidhje me fotografin, në lidhje me pasionin e ti dhe në lidhje me eksperiencat që u asjallë shikuzve. Arjan, falënderit që pranove ftesën për bashkëbisedim. Falënderit juve, kënaqësi gjithmonë. Si që përmenda, s'ka pa kohë që jeni kthyer prej Afrike. Çfarë eksperiencë ishte për juve? Ka qenë një ëndrrë imja si fëmijë që një ditë të vizitoj Afrikën, edhe e falemderoj Zotin që ma mundësoj ta vizitoj atë vend. Si fëmijë kam përcjell shumë dokumentarët që janë lidhë me atë botë të egrë atje, me atë habitat, me ato kafshë të mrekullueshme që janë lidhë jo rastisht e kam quajtur parajsa e kafshëve të egra. Kur shkon edhe i shem më afër, i dëgjon zërat, i dëgjon thirrjet e kafshëve ndërmjet vete, pavarësisht nëse është fjala për çiftëzime apo ku diun në fluturime, në akrobacione në ajër, shpendët, cila do qoftë, është krejt ndryshe. Domethënë edhe veni, pamja edhe ato peizazhe është diçka krejt një realitet ndryshe nga ajo që ti e ke prit, pra është diçka shumë e mirë. Dhe jo rastësisht ja kisha propozuar secilit që është dashamir i kafshëve që të shkojë njëri ta vizitojë Afrikën për shumë arsye. Që të shëh atë numër të madh të kafshëve pavarësisht se për cilën lloj është fjala. Ngado që kthen kryt ki numër të madh të zebrave, të elefantëve, të luanëve, të kudiun hipopotamëve, në për ujrat lumejnë të Afrikës, në këtë rast të Kenjas. Pra është një emocion që nuk përshuhet dot derisa nuk i aty. Mbi të gjitha, unë mendoj që çdo njeri që shkon atje, do të filloj ta vlerësoj vendin e vet, sepse është një varfëri ekstreme. Edhe kur i sheh ata fëmijë, kur i sheh ata njerëz që se si vuajnë për gjonat elementare tjetës edhe për bukë disa për tyre, atëherë fillon edhe kupton që për fatë keqë ne këtu nuk jem duke ditu të avljarsojmë këto mirësi të Zotit që ne kalon, edhe pra këthejesh me shumë të mira prej ati venin, në kuptimin i merë disa mesajët qarta, si për jetën përgjithsi të faktorit njëri, si për ato kafshë, shë spektakle që i bëjnë kafshët atje, shë aksione, shë bukuri, shë ngjyra të shpeshta të cilët nuk imagjinon dot. E kështu me radhë. Pra është një eksperiencë që mezi kam pritur që të bëhet pjesë e ëndrave të mia, edhe tashmë kam edhe shumë e ëndra të tjera të cilat kisha pas dëshirë të realizoj të ardhmen. Më intereson të di, besoj edhe opinionit publik, për nga kjo lidhje jotja me natyrën? Këtu ku jemi, është qyteti Kamenicës, jam linë këtë pjesë dhe i di çdo pllumb thuaj se këti vendi. Këtu e kemi afër lumin, lumi shtrembër. Si fëmi jam rritë në këtë lumë, kam peshku në metodat, si tem, më primitive, jo me shtagat peshkimit, por me dorë, me këmë, si që kemi mundur, bashkë me shokët me të mirisë. Edhe duke po këtë habitat, duke i po këto kafsh, gjithmonë më kanë interesu shumë këta pjestarë të faunës, se qëfare janë, cilat loje janë, por për fatë keshë nuk kam mundur të i dokumentoj, se s'kam posër në doj kamera ose diçka në gjashme në atë kohë. Këtë që kam mundur me bosht, me full, me familjar, me ju tregu, me ju spjegu si që kam po. Edhe një ditë ka qenë një ëndrrë imja që unë të realizoj ndo një gjirim, ndo një fotografi në të armën e afërt për botën e egrë. Si jem këthuj për shkollës, direkt e kum gjujt qantën me një anë dhe kum dalë me njerë natyrë. Kam qenë si fëmijë lidhë me natyrën gjithmonë edhe jo rastësisht sot jam prej atyre që dokumentoj këto pasuri natyrore në këtë rast, në këtë faunë të mrekullueshme që e kemi, e të cilën duhet një punë e madhe për që ta ruajmë.
Besoj që do të na ndërlidhet biseda edhe në lidhje me kujdesin tonë ndaj natyrës. Po, po ashtu na intereson të dim hapat e parë kur i fillove drejt si më thon profesionalizimit pasionit. Po kam punu gazetar në radio lokale këtu, mandeje 6 ditë e gjys, pra përsisht kam punuar me një organizatë gjermane si koordinator fillimisht me grupe të ndryshme multietnike, pra me aktivitete të ndryshme të përbashkëta multietnike, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë. Mandej nga viti 2012 fundi prapërsisht si të mbetëm pa punë dhe unë u detyrova të hap një lokal, një butik konkretisht bashkë me nusën, edhe kur ke kohë më shumë të lirë, atëherë fillon dhe mendon për pasionin, mendon për dëshirën e fëmijërisë që ke pasë. Bleva një telefon celular Galaxy S4 edhe aty fillova ti për lokalit ti realizoj disa makro fotografi, dal pak më shumë natyrë, ti realizoj disa fotografi të pejsazheve, edhe i postoja në internet, në non stop kisha komente, në komente pozitive, vlerësime të mira, sugjerime që të vazhdoj tutje, pak më thellë të merrem me fotografinë. Pra ishte krejt nisma ishte te një telefon celular. Mandej më kontaktuan mediat, se si po e realizojmë me këtë telefon celular këto fotografi. Kalova tek Fauna, investova me një aparat, një objektiv 55-250mm se arroj kur, me ndimin me një miku tim në Zicër që jeton, të cilit jam shumë minjos, Bardhoshit, i cili ma dhuroj një aparat në të ko, dhe i postova fillimisht disa fotografia ime, por ka qene një loje që është në emrin shkencor Turdus Merula, emrin Shqipe ka Mëllënja, jo rastisht Kosova ka marrë emrin prej kësaj specie. Kosova pra është quajtur fushat e Mëllënjave, që sepse si duket kemi pak më shumë këtë loj në Evropë. Edhe fillova me atë zogë, mandej pyetjet të rrëndin non stop se ku janë këtu specie, ku janë fotografua, nuk i këshim bosi den njerës në bi këtë loj. Fillova unë futa më fell ti pasqyroj llojet e lelekve, të grabiqarve, trishtileve, harabelve, kudiun, kafshve tjera. Edhe poshtë se një informacioni thuj se minimale se fare pak ishin populli jonë, edhe duke i dokumentuar shdo jetë më shumë, jemi ku jemi sot, realizojmë dokumentare, metrarë më të gjata, punojnë dhe në televizion, kam dokumentar një avorë, pra është një historinë vete, kjo tash më po kalon thuajse edhe në jo vetëm se thjesht një dokumentar, po edhe një dhënë shkencore, emision edukativ, por krejt këto janë ndërlidhë dhe tash jemi në një pozitë shumë të mirë. Kemi informacione edhe më të reja, ishim larg se para 2 dite sollëm një specie që nuk ekziston në të dhëna shtetërore, gjithmonë duke sjellur informacione për databazën e shtetit. Kjo është ajo që unë e quaj ekskluzivitet, gjithmonë jemi në kërkim të risive të reja, edhe nuk mendojmë ndalemi, sot jemi gjallë për të pasqyruar këtë pasuri tonë që kemi. Nuk, po dyshoj të paktën që nuk e kemi ndu që aktiviteti jëtë ka me pas kësë loj efekti, do më hanë edhe në raport me shkencën që po... Realisht jo, mund të gënjej, unë kam punuar shumë, po unë besoj shumë në punën time, po për gjitha këto mund të tje mos minjos, po i falenderojmë Allahot për arsye se sukses është ndorë të Allahot. Pavarësisht nga njeri bënë gjithë shka, po nuk i arrinë dot. Ka dikush që punon shumë a shumë, po nuk e ka këtë sukses. Thjeshtë unë besoj tek krijuesi i gjithësisë që sukses është ndorën e ti fillimisht. Po një du të punojmë, një du të angazhohemi maksimalisht që ta kërkojmë si them suksesin, ti kërkojmë të informacione, mandeje, ishalla Zoti nuk në len me duar bësh, në ndimon gjithmonë. Pra ndaj e falemderoj shumë të mollin Zot që në mundësën me posë këtë sukses. Do të punoj vazhdimisht dhe do të kërkoj suksesin, por jo gjithmonë njeri pretat sukses. Kam shumë video që si kam ndruan në njerë që do të realizoj. Vetë vizita ime hera e fundit në safari ishte diçka që sinqerisht dikur më shduke pa mundur, më shduke shumë kontinenti largët si të arrijun atë pjesë, por gjithçka është e mundur, jo rastisht
është ajo fjala kurrë mos thuj kurrë. Është një shprehje që thotë gënjeshtari mund të fotografojë, por fotografia nuk gënjen. Po. Kur është fjala për relacionet që ne i ndërtojmë me ambientin, na kujtohet që për shumë specie e kemi shkatruar habitatin e tyre. Sado që e dëgjon shpesh frazën e duam Kosovën, e duam vendin, na duhet më shumë të punojmë këtë aspekt. Sa mendon që kemi bërë në këtë farë drejtimi? Po miku im i nderuar, jo rastisht njerëz kanë fillu me vlerësu maksimalisht jo krej, domthonë shumë prej dashamirëve të natyrës kanë filluar të japin një çasje krejt tjetër faunës nëpërmjet fotografisë. Por kjo është ai impakti që ka ndikuar direkt tek opinioni, sepse ndryshe është kur ja pasqyron me video, me foto. E ka dëshmin edhe din me vlerësu, sepse e shetërin e detajet më të vogla një shpend, pa mërështë të cilin loj. Fotografia ja pat mundësi, është knatësi kur e shem ato ngjyra, kur i dëgjon ato klithma, për shembull një xhirim që kanë sill zjarfiksit në momenti kur kanë fikur zjarët që i kanë dëgju klithma duke u kallë për zxalli specjet. Ato klithma, ato britma, është tjetër muhabet kur ti e dëgjon, tjetër muhabet kur dikush ta spjegon ty thjesht që si në ngjarje që ka ndodhur. Kur e dëgjon atë video, është për të trishtuar. Prandaj apeli jon për të pasur kujdes që ndërlidhen krejt jo me fotografi me video, për të pasur kujdes me ndezjet e zjarreve ndikon direkt nëpërmjet videove. Kur e sheh, kur i dëgjon ato zjarra është tjetër muhabet. Prandaj edhe ka shumë rëndësi fotografia. Jo rastisht thot një fotografi sa një fjalë, domethënë mund kot me fol për një specie se sa është e bukur, se si duket në momentin që e sheh me foto është ndryshon krejt bindja e njeriut. Fotografia është dëshmi. Domethënë fotografia ndal kohën. E ndal kohën aty. Ne tani mund të bëjmë këtë dokumentar dhe kjo nuk përsëritet më ngjashëm si kështu domethënë këto mund të bësh diçka të ngjashëm, po jo këto fjalë të rikujtohen krejt atë njëjtat vendi kështu më radh, por fotografia këtu e ndal kohën. Është shumë interesant kur e shek kët bisedë mbas 10 viteve, është diçka shumë më vlerë. Prandaj edhe krejt ato fjalë që the dhe këto që po i shtojun janë realitet dhe janë të vërteta. Fotografia do të thotë shumë. Padyshim. Nëpërmjet kuadrit të aparatit të kap momente, kap pamje, ky pasion të shtyn me vizitu vendet ndryshme. Sa ka Kosova vendet të tila interesante që ne endë nuk u adim vlerën, do shta? Kosova ka shumë vendet mira, po për cilat duhet t'i ruajmë, duhet të regojmë përgjegjësi të madhe. Këto mbeturina që kemi gjithandej është e të mërshme t'i shosh në shekull 21. Unë po kam frikë se nuk po dim t'i ruajmë. Por, a kemi pasurinë atyrore kemi shumë, nuk krahasohen pamjet që i ka Rugova, malet e Sharrit, këto pjesë të Kamenisës ku jemi dhe gjithandej lumenjt, liçenet që i kemi janë pasurie jonja, por vetëm se duhet t'i ruajmë. Habitat mrekullueshëm kemi. Kemi një ligatin që quhet ligatina Henci që shumë pak njerëz e dinë që ekziston, që është në trekëndshën ndërmjet Fushë-Kosovës, Lipjanit dhe Graçanicës. Afër aeroportit konkretisht, po është prallë, është parajsë së shpesëve, shtektar deri shtektar. E që nuk e di njerëz, sikur shkosh edhe një herë, sidomos tash në kohën e shtektimeve, nuk mund të besoj që jemi në Kosovë. Ato pasqyrime, ato dokumentarë që kemi sjellur për atë ligatin, kanë qenë ekskluzivitet dhe janë mahnitur njerëz me ato pamje. Por kemi vende shumë të mrekullueshme, vetëm se duhet të pasqyrojmë dhe të ruajmë. Me një fanatizëm si them, sepse vërtet e meriton që të ketë një qasë, sidomos shteti. E ke fillu në njërë, pëthuse individuale, këtë loj misioni, tash të është shëndru në mision, besoj. Po. Tash a ke kriju ekip? Po, kemi organizatën Wildlife Albanian Photographers, apo fotografët e botës së egrë, fotografët shqiptarë të botës e egrë. Jemi një ekip i mrekullueshëm, punëtor të jashtëzakonshëm, të cilët duan të pasqyrojnë në rajonet ndryshme, në komunat ndryshme, si cila komun tash me thuj se ka një fotograf të botës e egrë,
Pra është kryu një habitat i mrekullueshëm edhe për neve. Ky komunitet i fotografëve është për të vlerësuar, po për fat keq nuk gjen mbështetje shtetërore. Kjo është ai problemi që kemi për të dokumentuar, për të dokumentime, për fat keq nuk kemi gjetur akoma mbështetje shtetërore. Kem pas shumë komunikime. Për shembull, herën e fundit kem pas me Ministrinë e Arsimit, që i kemi ofruar fotografitë tona të kafshëve ti vendosin e librat e shkollave, nuk kem gjetur mbështetje për fat keq. Dhe kjo na ka bërë shumë një farforme të kemi një pesimizëm momental, por rastësi të humbim shpresat, do të vazhdojmë tutje të komunikojmë, të sjellim argumentet tona shtetit që duhet na mbështesë, sepse kjo është një zhandër i fotografisë më i vështirë për të realizuar, dhe nuk realizohet dot, ata kanë shumë kanë një arkiv të mrekullueshëm tash prej neve, vetëm se duhet na japin mundësi dhe ti shkëmbejmë ide të ndryshme për hojat tona, e ato ti qesim dikur me në një liber të përbashkët, që ata turist, ata ambasadorë që vinë shteteve të huja të kenë një pasqyrë mbi llojet e tyre specieve që kemi. Ju referove institucioneve, pra ndaj po më interesant. Para një viti, pak është realizuar një projekt bile i mbështetur prej, nëse zgaboj, prej ambasadave të huja, është quajtur Libri Kuq. Po. A keni pas rastin me bashkëpunu me ta? Jo, nuk kemi... Departamenti i biologjisë, nëse t'ka bëj në kuadrë të Universitetit Prishtinës? Nuk kemi kontaktuar asnjëherë. Kure kam po... kam po dhe foto që ka aty, kem pos shumë material për t'i ofruar për atë libër, por nuk kemi kontaktuar për fatë keshë. Është dashtë kontaktuemi, ke kanë shumë informacione të reja pineve, kanë fotografi cilësore cilët duhet t'jenë pjesën e ati libri ose ndonjë libër për tarmën, por si ka rritë deri aty, si ka shku punë, nuk dua spekuloj se nuk e di realisht, por shpresoj për tarmën të ketë një bashkëpunim më të madh ndër institucional mbi të gjitha, pastaj ndërmjet neve, gjithmonë jemi të gatshëm, edhe kemi shpreh gatishmërinë tonë, edhe nëpërmjet kësaj interviste, pra po shprehim gatishmërinë që jemi gjithmonë të gatshëm, vetëm se duhet institucionet të marrë të mirën më seriozisht me këto me këto kërkesa. Ti kthehemi edhe një herë Afrikës, sepse besoj është eksperiencë rrall, veç për ta dëgjuar, le më për ta përjetuar. Pas çka ke pa atje më tepër se sa kafshët, natyrën, resurset natyrore kështu mbi sipërfaqe. Të bën aty shumë përshtypje ka marrë edhe pozitive besa. Nuk shem veturina si te ne, përkundër faktit që kanë atë varfëri ekstreme, mbeturina nuk ka kështu si tani, të bën me si të them, me marr një shembull. Mandej se si ruajnë atë habitat të mrekullueshëm është për tu habitë, domthonë se si bashkëpunojnë shteti me popullin përgjithësi për t'i ruajtur dhe janë realisht shumë dashur me turistë. Janë edhe mikpritës me sa vendi. Vetëm problem nuk e kemi pas. Janë shumë mikpritës. Tash ofertat janë ato që janë, domethënë ti mundesh me zgjedh ku dush, se si dush, por janë shumë ikpres din me vlerësu turizmin, punojnë shumë. Te pyetja jote nuk sheh domethënë toka pjellore të papunuara, thjesht fare hiç, shumë punojnë, jetojnë pi atyre resurseve, janë besa dhe punëtor, më bon përshtypje shumë që kur i sheh se sa shumë janë komunikacion, kur nuk e një sirenë, janë shumë të qetë komunikacion, për dalin prej neve këto. Ndërsta natyra nga bën pak më të vrasht. Nuk e di, miku im, por është diçka që më ka bërë shumë përshtypje, se sinqerisht shoh shumë makina në komunikacion, por nuk njën britma, nuk njën ofendime në komunikacion, nuk njën kështu gjana, kanë shumë senet mira për t'ju thonë si të më bravo jo qovë, por duhet t'i jipet mundësia ati kontinenti pak më shumë. Kisha dasht në t'armën t'i shoh pak më mirë, edhe ne kemi shumë qka për të marrë shembul të kata. Po menoj që në aspektin ekonomik, në aspektin e disa gjanave, ushqimeve, jetës bazike, nuk e dim shumë vlerën e ata, dhe për kundër faktit që nuk i kanë
disa gjana bazike për jetesë, nuk i njën duke bërtitur, duke ofenduar venin e tyre, ndoshta 10 për tyre nëse i pytë, a të shirën me jetu këtu apo më largu, 9 për tyre në thojnë mirë, jemi këtu po qëndrojmë, 1 thotë po, kisha shku, këtë bënë shumë për shtypje, është për të qudit. Ma dhe eshte një lumëturi të jashtë zakonshme të ata fëmi, të ata nëzënës, të cilët kur njët nuk janë monoton në kërkesa ndaj turistve, thjesht ofrohet nëse ke mundësinë dhe amëlsinë mi dhonë, mirë nëse jo, vazhdojnë tutje nuk është monoton si te me turist. Inshallah, një ditë shumë prej neve vizitojnë atë vend edhe shohin edhe vetë. Po ty nëse tjepët edhe njëherë një mundësi, shkon pa tjetër? Kisha shku me knatësi, kisha pas shef edhe me familje me shku, me i quë dhe fëmine mi me popa ka tja atë vend. Se njeri është mirë fillimisht, kur dënë me marë një shemë, kur dënë me barë një eksperiencë, me fillu prej familjes. E ledzova një reagim, si me qujtë një postim të ndën në logarin të ndën Facebook, lidhe me këtë farloj eksperience, me faktin se si ti e balafaquar me varfrin, mirë po kraha saj edhe me shpirt madhësine e popullit Afrikan. E bila përshtypje? Shumë. Po të them edhe guidat që ishin me neve janë shumë dashën. Do më thonë, nuk kanë diçka që mund është me thonë, kanë mujtë me bo diçka ma mirë me neve, me na dërgu dikur në është ta me po diçka mirë. Jo, ata dhe më thonë e japin maksimumin. Atë bukë që e kanë, e ti nëse nuk mund është me hongër diçka prej asoj bukë, ata të lutin, mëse hudhë se ka kush e hanë. Dhe më thonë, ja dërgojnë fëmijëve të shkollave, se me folë real, nuk është se jo gjdo ushqim në pëlqen neve. Është këtë normal, edhe ata me ardhë, për kundër faktit se janë atje jetojnë si jetojnë, nështë ta kur vinë këtu nuk i përshtatë në një ushqim. Nuk leon kur me uhu dhe ushqim, pra i japin për fëmi tjerë që janë e për shkolla. Gjashim ka bo shumë përshtypje, pra kur gjë nuk leon me shku dëmë, që është shumë rëndësi, se janë mirë njësë ndaj Zotit, me atë pak që e kanë. Ku dihën, që me kilometrat të tëra, atë varfri, atë shpi, atë vogla, shumë cilat, por kur del me kërku ndihmë, ata janë të interesum me umbledh 20 vjetë ndashta me të ndihmu, me të gjithë alternativën më të mirë të mundshme për pavarësisht për rrugë ose kur do ndikon, edhe pse shumë pak ke kësi kërkesa se ata i din vetë rrugë, por në diçka ku di, njeri jem njës gjallë, nërko ke nevoj për diçka dhe një kërkes, edhe janë shumë ndihmus, ndihmojnë shumë shtjesht nuk kam kur varëjtje. Cilat janë planet e tua? Vim. Bashkë me një miktimin, femijun nga Mitrovica, jetë në Norvegji, kemi një plan të a vizitojmë botën e egrë atje në Norvegji, që nuk është e pakt, po këtë janë disa loje që i kivisë vetëm se thujse, vetëm se atje. Është për planeve tona, kemë shumë plane për Kosovën tonë, bitë gjitha fillimisht montimin e kamerave në për fole, që njësë shojnë pomje drejt për drejta, sësi këthejet një fole, një lelek nga shtektimi për shamull, rritë vezhlit, vazhdojnë deri në fund të shtatorit, kur vazhdojnë këthejet në brava për shtektim, që ka hanë si rritin e kështu me radhë. Pra, gjirime, dokumentare, ekskluzive, pomje nga tereni, ndoshta qëndrime me javë të tëra në për shtatora, për gjirimin e kafshëve të egra. Do të keni, mendoj, shumë materiale për të pa për të ardhmen, duhet durim, duhet besa edhe gjetur edhe buxhet se këto ka një kosto pa dyshim, e që për fatë keq momentalisht nuk kemi ndim, por jam optimist, duhet besoj që në tarmen do të interesohet dikush edhe për këtë komunitet fotografëve të botës egër edhe në ndimoj të kemi spoku disa ndimat cilat na duhet për teren, sepse ne nuk përkërkujem pare për të bërë milionera, kur thjesht më navim për mjetë bazike cilat na duhet për gjirime, për fotografi. Duket që jeni vendosur në këtë farë, vazhdimin e këti pasioni. Pasioni po e mund sakrificën. Nuk ke sukses në ryshe. Keme pos sfida, keme pos mungesat gjonave, ndoshta nga njëherë që cilët jenë pa tjetër për t'i pas, por nuk bon me u dërzun. Kur kom fillu me një telefon, atëherë pse mund mos vazhdoj me aparata, me këtë gjona tjera. Thjesht, misioni jonë është që ne të vazhdojmë nëse kemi shëndet, shala kemi shëndetin, e tjera të besoj gradualisht vinë me kohë. Unë të falendroj shumë që kënda kohën për këtë bashkëbisedim.
faleminderit i juve që erdhët për të realizuar intervistën në vendinjen time. Unë e vlerësoj jashtë mase këtë iniciativë të juve që të bashkoheni këtu me mua, këtu ku kam lindë, edhe e vlerësoj sinqerisht vizitën tuaj. Përkundrazi, është knatësia jonë. Faleminderit gjithmonë. Faleminderit për të.